Të luash me ndjenjat e tjetërkujt, e kjo është shumë keq. Kjo është mo diçka që me të vërtetë është Krim. Atë që e Krim emocional. Realisht edhe bën krim. E s'ka gjë ma ajo çështje ma e shëmtume nuk e di. Një maskull, për shembull, ta bjen një femën në një situatë të tillë. Është sinqerisht pastër krim. Jo, atë që e kom dashtë, e kom dashtë me gjithë zemër. Dhe çështja se pse nuk ka vazhdu ose se çka ka ndodhur është diçka tjetër. Po çka do që ka qenë, jemi nda shumë okej. Mënyrë paqësore. Shumë paqësore, pa asnjë, mëse e të thash çka, pse qysh tek, shumë është e thjeshtë. Je për mu, për shembull, ka qenë për mu ose kom qenë për te, s'ka qenë për mu ose s'ka qenë për te. Këto janë pastaj detaje tjera, cilat nuk janë shumë të rëndësishme. Megjithatë, kur e kom dasht, e kom dasht. Dallim a ka pas njëna për tjetrës, njëna për dashni për tjetrës, a kem dasht njëna dashni pak ma shumë, tjetrën pak ma pak, se.